Shumë të mirë. Po bon fort mirë sa e si lula. Okej. A do të vi? Po na qet buk këse mill kallamoqe. Po. Krelon E blem, kallamoj, po. Me porre, e bën krelon me porre veç gishtat e hanë. Oh, është hashme ka goja lang. Ka i luk kryp ja qes një herë i qes I në merr kënd. specatilan. Po, i loj. Ja hek bishtat a pa bishta? Pa bishta. Pa bishta, okej. Edhe krypin ja ka shti ky ka i lug. Aha. Edhe burri, burri. pa. Ah, atje, ma thonë, burri, jo vjekë në kuzhinë. Përshëndetje. Zonjë, pyetjen e kam sot, ma shumë për zonja, se sa No. për burra, po e di që ti ke më përgjigj, kur të veti ai han, ti ke me thonë po, a kur të veti ai shten, po. I kom një Për turshi, Për turshi. ai ke bon turshi. I kom shtije. Shka, shka ke shti? Kom shti, veç speca me ujë edhe ufull i kom qitë. Edhe pak sheqer. Veç pak qysh ishte specat, hajde edhe një herë. Ka i lug kryp ja qes një herë i qes I në merr kënd. specatilan. Po, i loj. Ja hek bishtat a pa bishta? Pa bishta. Pa bishta, okej. Edhe krypin ja ka shti ky ka i lug. Aha. Edhe burri, burri. pa. Ah, atje, ma thonë, burri, jo vjekë në kuzhinë. Qëre, Edhe unë i tani. lojsha, kjo heqke bishtat. A unë- bashkë i lojshin, Bashkë, po, po, bashkë. Bravo. Na Bashkë, barra unë aty, gjithë, në tavolinë, kjo heqke 50 bishtat, kila i unë e kena qesha ka një shti, lukë. Sa kile keni shti? E ku jetoni ju? Ju jetoni jashtë Kosovës? Jetoj në Prishtinë, Vranjevc. Jo, ju jeni të Suedijës. E shka Suedijës, keni po, shti ju? Lotina ja kom shti një kond, edhe për veti Edhe për qashta, kuneta? Për kunata. Allah hile, Edhe- hala pinerën kunet. Alo, A s'ka valla. grua eja? Jo s'ko i ka dek. Ah, okej. Po, veç ja shti gjithë ser vi dhe atina. E I keni ujë, laj, e keni, pa. po, krypën ja keni shti, Po, tjetër sen? I kom lanë një ditë qashtu, tani Me krypën ta? me kryp, po. Okej. Tanaj ujë të ftoft edhe Presor, ufull, një presor. bardak ja kom qitë ufull, Po. që si ufull sallata Po. që është, pak sheqer, edhe tani që sa vine brëd, qysh është ata farë. Mi në mranë kjo zebrana? Po, kanë jo, ma shumë jo. Ku ku s'ban që ata herë? Jo, po, mos mo bo palo. Po, Ah, qato ja, që s'ka. Mrenë që se linë. Po, po, që po një Po farë. qesë shumë, veç kanë jo. Një farë Okej. bjore, ti që po Sa bo. mos mo bo palo. Që mos me bo. Veç Okej. shumë të mirë, po bon Veç- fort mirë sa e si lula. Okej. A do të vi? Po vallahi, ngëm. A kanë ardhë? Po, jo në. Kanë ardhë, a? Po, po. Nesër kemë na i prunë shesh një tjekët vogël. Okej. Okej? Veç pak i kum bo gjel, po... Jo, i lojna me u. Më rujt E, pak. veç veca keni shti. Veç veca. Okej. Në tegëll Tjera e kemi shti në tegëll të vogël, pa të tomatet verë, po i hëngra, Po, ata. Po me ajën në arë pi ham ka pak. Mirë ja bani, ani që shkojnë me pite, a, va, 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 va. Ja, pite kemi lënë, ja. Pse? Ja, i ndyrë shumë. A kjo s'ka shti, që... Po, hom ka e bëri kështu hazër, se s'po mbëjë në Po kurgjo. të se kse kjo s'mundet me bëga. Jo, vëllai, Ma mirë gatu. për na vjen gjashtë. E, po na qet buk këse mill kallamoqe. Po. Krelon, e blem, kallamoj, po. Me porre, e bën krelon me porre veç gishtat e hanë. Oh, është hashme ka goja lang. Po, vallai. Hajde se qëre, kur ta qet ta bi një kuti. Tuj kur gjë Ma, ma, ma. E, një Që të kuti. nesër edhe që ato e Ja, hajna me nesër, ja, torshi. Ja, e, dëgjoj. Ani, Një- Jo, jo, ani, Bon. nesra me torshi, valla. Bon, Edhe bon. ulmi që të e hajna në shesh, ka nash me torshi, krelon. A, thirrin telefon, thirrin Okej. telefon. Thirrin telefon. Kur ta qet e krelonës, se jo. Jo, nesra e ta qetë. Jo, se kemi shku Sonte me musafir. qitë nesra me pru. Po, pse a do Jo, a po, pa- më në Okej, kujdes, ani a? sonte e qet nesra e bje, sa ma për nesër ne e hajna, nesra jeni musafira sot. Po të këshim, më shkojmë sonte, ba ki vim, ba ki zvim. tash Ja, ja, këshim. kur të Veç them që ashtu, që ashtu kom qenë me... Qashtu e A bën me vërtetë. thirr Ja. telefon. E ani. Thirr. E ta dhonë numrin e telefonit mas kamerës edhe nesra torshit edhe krelonën. E kam Një numrin prurë. telefon. Okej, ngam. Çfarë të bën minimu gruas? Në torshi. A jeni man edhe punë shtëpies kështu? Po. Halal kop. Jo, po, unë më. I pastroj tanirat për mi shtin. Thojna i sen shoqënia, Po. musafir Po. që i vinë, akraba. Gruaja jeme e fshin banesën ose shtëpinë me fshi strujs, Po. unë e me gjaker me ujë. Ha, kjo ma letë e pas ka veç. Po. Atë po s'ke tani thotë që to se kishe fshi mirë. Edhe kur më ka pa një vëlla që po pe një më gruas ta ai e po budall, Që bë, a je po bë, pse pini më gruas? Pse pini më gruas? Xhelozia. Xhelozia. A? A ku pin kojshiket e tua, kunatat, motrat, akrabat, që të nimon burri? A ku Ja, pin ja, inati? s'kupin, po thojnë shumë mirë që po të nimon. Atë Ja, ja, ja. si nimon, por atë vetë. Jo, jo nimojnë edhe motrës të vogël, E po. kunata vjo, sa i vllavi pas ka thonë, je po budall me nimu gruas. E, po, po. Njone, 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 njone. Amo, jo, jo, s'ka thënë. Ju rujt Zoti juve e jetofshi 1 milion vjet. Edhe që shtu të lumtur ton jetën, sepse vërtet do të më kanë shembull për çifte tjera sa shpo shomi në kohë të sotit. Po, sigurisht. Kështu që po shumë. jetofshi 1 milion vjet, kështu që Faleminderit. Me Zoti gjithë ju ju, me rujt. këtë E ju të dashur miq, rrini me neve, nimoni partnerit ose partneras, sepse një jastak do të plaki, ato e keni zgjedh për me kalu jetën, pse mos të nimosh? Edhe ti je pjesë e familjes, edhe ti je pjesë e shtëpisë, punoni edhe hajna krejt.